Në sallën e Këshillit Bashkiak të Pogradecit u zhvillua konsultimi publik mbi projektin e ri të shëtitores për gjatë Bregullt Liçenit. Shëtitoria e re do të nisë nga moli i qytetit, i cili me zbatimin e projektit do të zhndërrohet në një port modern, duke e lidhur këtë zonë me shëtitoren kryesore. Projekti është konceptuar në harmoni me liçenin, natyrën dhe direktivat e UNESCO-s dhe parashikon rikonceptimin e plot të parkut të qytetit, duke krijuar hapësira çlodhëse të rrugicave lëvizëse, stolave, gjelbërimit të shtuar dhe veprave të artit. Në këtë projekt përfshihet edhe rikonceptimi i qendrës së Pogradecit me një transformim të plot të sheshit të trëndafilave, duke kthyer atë në një hapësirë moderne, funksionale dhe të lidhur organikisht me vetë shëtitoren. Risi të rejqëse janë dhe pasarelat lundruese ujore, të cilat do të përdoren për evente kulturore, artistike në liçen, duke sjellë një dimension krejtëri të shfrytëzimit të hapësirës ujore. Vëmendje e posaçme i është kushtuar korsisë së biçikletave, një element i rëndësishëm për lëvizjen e gjelbër dhe rekreative të qytetarëve dhe turistëve. Projekti ndërthur një seri elementesh urban, modern, të frymëzuar nga ngjyrat e liçenit dhe simbolika e tij, si Korani i Pogradecit, duke i dhënë qytetit një identitet të dallueshëm estetik. Një tjetër risi madhore është hapja e parkut të ish-vilave qeveritare. Aty liçen plotësisht rrethimet dhe zona do të jetë tërësisht e aksesueshme nga qytetarët, duke u kthyer në park publik e shëtitore. Projekti zgjidh dhe vijën liçenore nga ish-vila deri në Drilon, e cila do të zhndërrohet në një zonë pedonale edhe për biçikleta, duke transformuar një segment aktualisht të degraduar. Gjithashtu në zonën e ish-vilave është ideuar edhe një qendër e madhe sportive në funksion të aktiviteteve shumë sportive të qytetit. Banorët e pranishëm dhanë mendimet dhe vërejtjet e tyre në funksion të përmirësimit të projektit. Pas integrimit të komenteve të UNESCO-s dhe institucioneve përkatëse, projekti do të kalojë në proces tenderimi për të nisur zbatimin e tij së shpejti. Investimi parashikon zhvillimin e rëndësishëm të turizmit ujor përmes vendosjes së dy anijeve elektrike dhe ngritjes së një kapitanerie të re. Ky është një nga projektet më ambicioze të qeverisë shqiptare dhe Bashkisë Pogradec, i financuar nga KFV-ja gjermane.